Po tani si funksionon? Perfekt. Gjëna. Na bëni një trepikë që rri zoti dyre. Nuk ishte muhabeti që pse do në krahun ti apo. Thjesht ra muhabeti që the asnjë, the sa ndej sa the. Unë thashë edhe me ta që jam zën. Jam zën sepse ke qenë ti. Nuk thashë s'ke pasur apo s'ke pasur. Ti më the mos ke mbajtur qëndrim, jo ke mbajtur. Jo çfarë them. Ti the s'ke mbajtur qëndrim, po ti nuk ke kësa ne ti s'ke mbajtur qëndrim. Ti më the mos ke mbajtur qëndrim. Po qëndrim ke mbajtur ti edhe, po mund të mbash qëndrim edhe për gjëra që s'kan lidhje me mua, këtë po them unë. Ore, ti je një person i vlerësuar, i respektuar, ndonjëherë duhet ta japësh një mendim, ore, të ka qenë. Dhe dalin ata. Si? Mendimin jepet. Ore, do ta japësh edhe të tjerë. Edhe ti do ta japësh mendimin. Ma bëni na një like, çuna burra goca gra, ju lutem zotin. Ma bëni një like janë se pa trepikësha pa lekë. Unë e dhashë mendimin tim, profesor. Ma mo ju me komente se na gjëstrojnë. Në në herë kam punë. Nejse, nejse, ma bale, nuk nga të mëj shumë ajo për kuptimin. E kush e ka një si zhurmë? Nuk është muhabeti, nuk më të ndihmon shumë. Po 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 po. po, Nëse pas nesër gjë se njerëzit të bëjnë, kupton, gjithëve mund të dalë një video e tillë, o profesor. Çuna goca ju do. Nuk është gjë. Po s'po them për personin e videos unë të moj që po, shkruaj. O vlla, ti s'po thu për atë, po unë s'jam budallare. Unë s'jam budallare, i kuptoj gjërat. Unë për atë, për atë ka do mbasha. Tani unë po them, troç. Nesër pas nesër, mund të dali Klevisi, mund të dali Peqinsi, mund të dali mua, mund të dali ty, mund të dali çdo lloj njeriu këtu që ekziston. Nuk ka njeri pa gabime. Nuk ka njeri pa gabime, o shok. Edhe ajo gjë, Është gjë njerëzore një herë, kupton, nuk është nuk është se bën një gjë pa bërë ai. Kush jo? Ai që bëri, nuk bën një gjë pa bërë. Nuk ishte burrë me burrë, nuk jam. Vlla po ha. Se këta marrin ca kështu po të gjithë, sepse të gjithë kena bënë gjë në era. Me Si ishte burrë me burrë, thosh, si ishte burrë me burrë, thosh. Çdo njeri e ka bënë gjë, o vlla. E ka bënë një, nuk e ka bënë një, nuk e ka bënë ndryshme. Po rreziku po. Të drejtë. Nuk e di unë për vete time, personalisht. Iliana. Janë disa gjëra që njeriu do të jetë i kujdesshëm. Ah, ta po. I kujdesshëm, po. S'kam internet mirë. I kujdesshëm, jam dakord me ty. Po nuk ja prapë janë gjëra që ndodhin, e kupton? Nuk e di. Albin po. Faleminderit. Nejse, nejse, unë për vete time deklaratë për shtyp do bëj nesër në orën 10 me të Shqipërisë. Ajo zyra jote, valla. Do jap opinionin tim për çka ka ndodhur kohët e fundit që më keni pyetur edhe kur keni pyetur të tjerët për mua kanë folur. Flas edhe unë një. Jo di, fol. Flas edhe unë. Babale po çon kozak, o Ismen. Do unë një parë, më tha Fredi Ismeni do t'i qim motrën ti, dhe di çfarë pati me ty. Ciao. Shumë erdhëm pa dhe mos çfarë po zagu, ja fusi kot. Përshëndetje mujore. Nëse e di që pari muaj. I futëm bllok, ne mos gënjeni ju po. Ti je mirë. Po të thaj, po çfarë po zagu. E unë dëgjova, po thonë këtë. Po shandër pe, shumë zhurmë kjo, ka peshka qeni se ka munëve. Zhurmën e ka këtë video. Po e di. E ka pas dje, edhe dje këtë video. Ja, shiko si thot njeri këtu, babale. Janë po. tema thot që duhen prekur, thot. Jo të bëjmë sikur s'ka gjë, thot. Duhet të japim një mesazh, thot, se në fund të fundit thot një figura publike këtu. Shumë bukur. Po jo, ore, s'po më shan një. Janë tema që duhen prekur, thot ti. Jena figurë, jena figurë publike. Dakor, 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 dakor. Tani, Për çfarë arsye do të dalësh ti dhe të thuash ti jo po turp, jo po ani, po knej, mos ti se ka turp po vlla, edhe nesër pas nesër ai që thotë jo shumë mund të dalë aty një video. Çfarë do bësh? Për çfarë arsye ë ti duhet të dalësh të thosh diçka për mua dhe unë mos të dal nesër të them mendimin tim për diçka që bën ti. Jo di, po gentleman. Për çfarë arsye? Më jep një arsye. Që ti ta japësh mendimin, E di. Të japësh opinion, për diçka që nuk ka ndodhur, duke e ditur shumë mirë, duke pasur interes vetëm për të ulur figurën e tjetrit, dhe unë mos të dal të jap mendim për ty, për diçka që mendoj se duhet të jap mendim. O vlla, jep e, kush tha mos e jep. Jep o vlla. Unë nuk po them mos e jep o vlla. Unë thash mendimin tim, për mendimin tim thash, nuk kam asnjë lloj komenti, shoh se nesër mund dalim mua, mund dalim edhe një tjetër, e kupton? Unë, qoftë se ti ke dhënë mendim për mua, do dalë unë do jap mendim për ty. Ore, nuk po them gjore, jepe. Është është ideja jote, është mendimi jot bëj. Na bën ai tre pikë çun, o njerëz, na bën ai tre pikë vëlla. Që të ta ime do ta jap shok. Na bën ai tre pikë këtu te ekrani. Me popullin, në emër të popullit nesër në orën 10, kështu do të cilësohet live-i. Në emër të popullit nesër. Na bën ai tre pikë. Dorez, dorez, dorez. Nesër jemi me popullin e thjeshtë. U e di, ua vëja. None e moto për kokë të plakët, u e di. Ua vë. Po i bakëm parë se na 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 mbyti Jamesi. Pari kushi ma ka rënë telefonin e si ai kushi Na bëni një tre pikë, na një tre pikë, falem. U e do. Bravo, faleminderit. Jep një zë me tre pikë. Struga. Jo, jo, jo. Unë po vetë po bëj stërvitje, po përgatitem për dalë në video se po ha arra dhe mjaltë që ta dish. Mos të dalë, dalë ta mund. 300 e ca veta na bëni një tre pikë vllai këtu, nuk e di. Na bëni një tre pikë këtu. Mos i tre pikë. Fale që do lëshoj. Ure Fatos, do më zojnë se do të Nesër në deklaratë. O, vëja. O, e di, respekt. Kujt janë mbyllë, o? Devis e ka Se tha i zhurmë. Kush e ka mbyllë? Po mbylla, po mbylla Klevisin, s'ka më zhurmë. A, mbaroi zhurma për mua. Po tani e kam zhurmën tani. Jo, jo, ka babani. I dha si restart shumë, se më tha e ka zhurmën. Bjeri me dorë, bale. Bjeri me dorë të rregullohet, bjeri telefonin. Bjeri me dorë. S'u kam një orë live, pse s'kam zhurmë, tani që ju kam zhurmë? I dhe telefonit to. A? I dhe telefonit kështu me gisht. Çuna goca i rujt zoti gjithë në respekt. Çuna burra goca. Me gjuhë, me gjuhë, jo ashtu, me gjuhë që janë. O e di, televizivën e profesor, po patate. Ure, kape me gjuhë mjaltin, a, shejtan. Edhe me gjuhë kapu, na. Ashtu. Shëndetje si. Ka në gjuhë. E qa shejtan. ure. Ne të gjithë të arat edhe kjo. Njati. Ue e dy. Nesër kantina. Opa, kantina nesër. Opa. Nesër kam pas një fare, s'kam pas lekë ja, vaj gaj.